Mrekullia për cilën flet pjesa sot me ungjëllore, me sa duket ka qenë gjithnjë shumë e dashur nga kisha, për faktin se pikrisht në këtë mrekulli është bazuar edhe njëri prej riteve shtjelluese ose shpjeguese, siç quhen ndryshe, në pagzim. E dini gjithë besoj, në momentin kur pagzohet dikush, janë disa rite dorëzimi i qirit, dorëzimi i petkut bardh, e ndër to është edhe riti e fatha, që do thotë çelu, e riti shtjellues ku meshtari pas një lutje të shkurt i bekon atij që sapo është pagzuar vesh dhe gojen, që të thotë që këtë bëhet i aftë ta dëgjojë ta shpallë fjalën e hyjit. Pra quhet pikrisht e fatha. Ky rit ashtu sikurse Jezusi tha mi në shurt me mecin, që pastaj e shëroi kur i tha e fatha, që do të thotë pikrisht çelu. Por me sa duket jo vetëm për kishën më vonë do të ishte e dashur kjo pjesë ngjillore. Me sa duket ishte e dashur që është momentin që ndodhi mrekullia, sepse përdoren disa përshkrime nga Shën Marku me superlativa në lidhje me reagimin emocional të popullit që asistoi në atë mrekulli, sepse thotë të mrekulluar mbi çdo mas, thoshin gjithçka bëri mirë. Të mrekulluar mbi çdo mas, çfarë do të thotë gjithë kjo habi, gjithë kjo mrekulli. Arsyen e gjejmë tek leximi i parë, i cili na sjell një pjesë shumë e rëndësishme të librit të Isaisë profet, ku Isaia përpiqet ta ngushëllojë popullin e Izraelit në mërgimin e tij të dhimbshëm në Babiloni dhe i thot mbahuni frikë mos keni, ja hyi, erdhi hakmarrja, ja behu shpagimi i tij, do të vijë dhe t'ju shëlboj. Dhe tu vim tek fjalë që lidhen me pjesën e sotme ngjillore, kur të vijë hyi, Isaia thot këto do të jenë shenjat, syt do t'u çelen të verbërve, veshët e shurdhëve do të dëgjojnë. E prandaj populli ishte i mrekulluar mbi çdo mas, sepse po realizoheshin përpara syve tyre ato mrekulli që profetët i kishin paralajmëruar se do të ndodhnin me ardhjen e Mesis. Por të kthehemi tek vetë pjesa, sepse ka një bukuri të thjesht, por shumë të thellë. Veçanërisht njëra prej tyre është ajo që na tërheq vëmendjen, aty ku thotë se Jezusi pshërtiti dhe tha, e fatha, pra çelu, pshërtiti, pra nxori frym. Mund ta imagjinojmë mënyrën se si kjo ndodh. Dhe menjëherë mund të na shkojë në mend ajo pjesë e librit të Zanafilth, ku pasi Zoti krijon njeriu nga pluhuri i tokës, teksti thot këto fjalë: Zoti hyje formoi njeriu prej pluhurit të tokës dhe nëpër hundi shtyu frymën e jetës, e njeriu bë qenie e gjallë. Jezusi tashti, me sa duket, po e rikrijon natyrën njerëzore, po e ripërtrin. E prandaj në pagzim thamë, bëhet edhe ky rit shumë i bukur, e fatha, si thosh, të ripërtrihemi me anë të sakramentit pagzimit në jetën e re me Krishtin. Por edhe vetë pshërtitja ka kuptim, pshërtitja si një shprehje e mundimeve të shpirtit, sepse pikrisht nëpërmjet mundimeve Jezusi do ta ripërtrinte natyrën njerëzore të rënë në mëkat, duke e çu drejt shëlbimit të amshuar. Por ka edhe një tjetër domethënie, fakti që i shëron veshë dhe zgjidhet edhe pengesa e gjunjës. Domethënia që pastaj kisha tha që e merr edhe e ka për zemër, prandaj e aplikon edhe në pagzim këtë ritual bekimit të veshëve dhe të gojës, për të na mësuar se është shumë e rëndësishme ajo që ne dëgjojmë, sepse ajo që dëgjojmë pastaj do të jetë edhe objekti i asaj që do të flasim. Flasim çka dëgjojmë. Madje jo vetëm që flasim çka dëgjojmë, por në mendje jemi të bindur për gjërat që dëgjojmë. E kemi të vështirë të dalim përmbi gjërat që dëgjojmë në jetën tonë përditshme. Ato na formojnë shumëtën e rasteve. Dua ta shpjegoj këtë ide me anë të një prallë. Një prallë që patjetër nuk është e vërtetë, por e kanë sajuar shumë bukur. Thuhet se një herë disa gjahtar dolën nëpër male dhe gjetën diku në një fole një vezë shqiponje. E morën dhe kur e shtarë se çfarë mund të ndodhë me të, e çun në shtëpitë e tyre dhe e vun ta ngrohte një pul e cila po ngrohte edhe vezë të tjera për çil. Erdhi koha dhe çilën gjitha, por natyrisht zogu i shqiponjës ishte më i madh. Por ai nuk e dinte se ishte zogu një shqiponje. Ishte i sigurt se ato zog të tjerë që kishin çelur nga vezë e pulave ishin vezët e motat e tij dhe ishte absolutisht i bindur se ishte edhe ai një pul. Filloi të këndonte të zbashkut me të, madje shpikën një këngë ne jemi pula, thot pralla. E kjo zgjati deri kur një ditë pa në qiell një shqiponjë. E habiti pa fund mallështia e krave të asaj shqiponje, lartësia në cilën fluturonte. Por gjëja që habiste më së shumti ishte fakti se kishte një ngjashmëri jashtëzakonisht të madhe me të, sepse kishte filluar të rritej. Por ajo që pastaj nuk e lëm më të qet, ishte pyetja që i lindi në mendje. Mos vallja me dhon shqiponjë. E filloi ta merrte seriozisht këtë mundësi. Një ditë u nxit në një vend mjaft të lartë dhe prej aty filloi të shpalosste krahët e vet të mëdhenj dhe habitej për gjithë forcën që ndjente në vetvete, forcë të cilën nuk ja kishin thënë se e kishte. Filloi të lshohej nga lartësitë dhe fluturonte pa asnjë vështirësi. Filloi të ngrihej lart, shikonte diellin. Shqiponjat e kanë këtë veti të veçantë, shikojnë diellin e të mos i dëmtojë shikimin. Dhe më në fond edhe ajo kuptoi se ishte shqiponjë, ishte e krijuar për të shikuar lartësitë.
Në pagzim, ne jemi ftuar pikërisht të pastrojmë dëgjimin ton, të zgjidhet gjuha, të dëshmojmë pra me jetën ton, me fjale, me vepra, se jemi të krijuar në përngjasimin e hyjit trini dhe jemi të krijuar për lartësit, e jo të merremi me gjërat e vogla të kësaj botët, që ndoshta janë të bukura, por duhet kemi kujdes mos na kenë mosh mendjen se ato janë gjërat për cilat ne jemi krijuar. Një nga të lumt më simpatik, më dashur të kish, ishte një djalosh i ri italian i shekullit të 20, i lumi Pier Giorgio Frassati. Thoshte këto fjalë shumë të bukura: çdo ditë më shumë e kuptoj se çfarë hiri është të jesh katolik, të jetosh pa fe, pa një trashëgimi për ta mbrojtur, pa mbështetur një luftë për të vërtetën. Nuk do thotë të jetosh, por ta heqësh jetën zvarr. Edhe përmes çdo lloji zhgënjimi na duhet të kujtohemi se jemi të vetmit që e zotrojmë të vërtetën. E kjo fjala e ti të mos kesh një trashëgimi për të mbrojtur, pra nuk do thot jetosh, por ta heqësh jetën zvarr, ka hyrë në leksikun e përdorur nga shumë trinj, sepse ishte një fjalë thënë shumë bukur. Jemi të krijuar për të pa lartësitë, lartësitë e trinisë shenjtë, lartësitë e dashurisë, me gjithë misterin që ka në vetvete kjo lartësi, dhe të mos e heqim jetën tonë zvarr. Ta pyesim vetëm se kë dëgjojmë, kujt ja vëmë veshin, kujt i themi fol se të dëgjoj, me kë rrim, çfarë shikojmë, çfarë dëgjojmë, çfarë lexojmë, si e shpenzojmë kohën tonë të plotë, kohën tonë të lirë. Dhe gjuha jon do të di të flas atë që do të dëgjojnë veshët tonë. Prandaj i tham në pagzim, me sa duket për kishën ka qenë shumë i dashur ky ritual. Për t'i thënë krishterit, pastroje dëgjimin tënd dhe bëhe me jetën tënde dhe me fjalët tua shpallës i të vërtetës së Ungjillit. Atë vërtetë të Ungjillit që Shën Jakobi na thotë të mos e ndryshojmë me gjërat e kësaj bote. Në fakt thot pikrisht këtë fjalë në leximin e dytë që dëgjuam. Vëllezërit e mi, mos e përzieni fenë e Zotit tonë Jezu Krishtit të madhërueshëm me krahmbajtje. Zgjidh vetëm një tmet mes shumë të tjerave që mund të kemi. Krahmbajtja në jetën tonë përditshme, për shembull, ku disa i duam më shumë, disa i duam më pak, e sidomos duam më shumë ato që janë më të pasur. Shën Jakobi thotë jo, mos e përzieni fenë e Zotit tonë Jezu Krishtit të madhërueshëm me krahmbajtje. Të mos bëjmë siç bën bota, të mos dëgjojmë mendsinë e botës, e cila arsyton gjërat e vogla të kësaj bote. Jemi të bërë për shikuar lartësitë, e lartësitë është Zoti jonë Jezu Krishti, i cili e shëroi atë smur, atë njerëz që ju zgjidh pastaj dëgjimi edhe e folura edhe në pagzim. Na shëron edhe gjithve ne, por është një shërim që duhet vazhdoi të qëndrojë. Është një kurë që duhet vazhdojmë ta kemi në jetën tonë, të dëgjojmë Jezusin e të shpallim Jezusin. Kështu e kuptojmë se jeta jonë është bërë për lartësitë. Qoftë lutur Jezu Krishti.